Ka disa njerëz që duan që ju të besoni se reforma në drejtësi nuk ka për të ndodhur. Ndaj, injorojnë faktet, që është koha që pandëshkueshmëria të marrë fund dhe besojmë se reforma në drejtësi po fillon të japë rezultate. Ky është një vendim që partia dhe mbështetësit e saj dhe në fund votuesit shqiptar duhet të marrin. Nuk mund t'i marrim ne vendimet për ta. Ne i kemi bërë shpalljen, non grata, në përputhje me interesin ton kombëtar. Ne besojmë, si Shtetet e Bashkuara, që kemi një marrëdhënie shumë të veçantë me Partinë Demokratike. Kemi qenë aty që nga lindja e saj. Një nga gjërat për të cilat mendoj, se të gjithë bijem në një mendje, është që në një demokraci, roli i opozitës është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Duhet të keni opozitë të vërtet. Shpresa jonë është që Partia Demokratike do të përfaqësoj të ardhmen, do të jetë përsëri forca që të jetë e aftë të tërheqë Shqipërinë përpara, e jo pas. Përveç Sali Berishës se ka një agjendë të qartë politike, pjesa tjetër bën lëra të vogla. Berisha çfarë kishte bërë? E nisi jo karrierën e vet, po nisi Shtetin Demokratik, ku shtypi butonin, e nisi duke futur në burg kundërshtarin kryesor. Është vendimi mirë menduar i administratës amerikane. Për çfarë? Për shkak të rolit destruktiv të zotit Berisha, gjykoj ju, në një proces që është statusi apo përmbyllja e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Berisha me Ali Bejna, sikur të bashkon të dy bashkë, por prapë se prapë do shumë vite për të krijuar një forcë opozitare të besueshme, Rama mbetën në pushtet. Burra jo të mirë mund të qeverisin mirë, por nuk duhet të qeverisin.